Të dashur vëllezër dhe motra, ndonjëherë jeta jonë kalon nëpër situata të vështira. Por mos harroni asnjëherë që ta fusni në mendje këtë këshill që na e kanë dhënë njerëzit e ditur dhe të gjithë profetët që kanë ardhur në sipërfaqen e rrugullit toksor. Në qoftë se mendoni se në çdo punë, në çdo situatë, e keni Allahun me vete, ajo situatë ju lehtësohet. Allahu sallallahu alaihi wasallam thot: "Yassiru wa la tu'assiru." Lehtësoni, mos vështirësoni. Merrni gjërat me pozitivitet, me lehtësim, sepse ndihma e Allahut është gjithmonë me ju, vëllezër besimtarë. Mos harroni.